Krimet kibernetike janë një nga format e reja të krimit nëpërmjet të cilave po arrijnë qëllime kriminale të autorëve nëpërmjet shantazhimit, gjobvënies dhe deri në denigrimin e figurës së individit. E përjedhoi lufta ndaj këtyre krimeve po merr një tjetër vëmendje edhe nga drejtoritë policive, të cilat tashmë kanë hapur sanksione të posaçme për këto lloj krimesh. Një gjë e tillë ndodh edhe në drejtorinë vendore të policisë së Elbasanit, e cila ka hetuar dhe zbuluar disa raste. Një nga specialistët e këtij sektori tregon rastet, por edhe pasojat që vijnë nga këto lloj krimesh. Në pak muaj në Elbasan janë bërë 11 kallëzime për cënim dhe denigrim në rrjete sociale. Policia e shtetit në vitin 2023 me ristrukturimin e saj për të qenë sa më pranë qytetarëve në lidhje me krimet kibernetike që ndodhin, ka krijuar seksione të posaçme në çdo drejtori vendore, që është edhe seksioni i hetimit të krimit kibernetik në drejtorinë e policisë së Elbasanit. Për vitin që kam pas, kemi pasur gjithsej 11 raste ku qytetarët kanë ardhur dhe kanë paraqitur kallëzimet e tyre në zyrat tona, në lidhje me keqpërdorimin e dhënave të tyre në rrjetet sociale. Doja të veçoj dy raste të cilat kemi pasur sot fundmi. Një rast që ka ndodhur në Librasht, ku janë keqpërdorur të dhënat e një shtetëse, dhe pas veprimeve timore që kemi kryer, është arritur të zbulohet autori i kësaj vepre dhe kemi bërë shpallën e bekimit të tij. Gjithashtu, në fund vitin e vitit që kam pas, kemi bërë arrestimin flagrant të një shtetasi, pasi kishte krijuar një numër shumë të lartë profilesh në rrjetet sociale, duke keqpërdorur të dhënat e një personi tjetër, si dhe duke e përndjekur këtë shtetas. Në përgjithësi, kallëzimet që janë bërë në zyrat tonë kanë qenë të vajzave dhe grave, të moshës mbi 25 vjeç. Por ndjekja penale e këtyre rasteve është vetëm njëra anë e medaljes. Personat që bien prej këtyre krimeve, në shumicën e rasteve janë të rënduara nga ana psikologjike dhe emocionale, dhe natyrisht kërkojnë përkraje dhe trajtim nga psikologët. Rastet që lidhen gjithmonë me kibernetikën janë ato që ne në përditshmëri kemi parë si përndjekje, ndërkohë tani ndodh edhe në rrjetet sociale. Pjesa pastaj që fillohet të ngacmohet dikush në rrjetet sociale për ta vazhduar këtë ngacmim seksual dhe në përditshmëri, ashtu sikurse shantazhohen qoftë për të mira materiale ekonomike apo për shërbime të caktuara, dhe kjo pastaj përfshin si të rriturit ashtu edhe të miturit. Sot përshikojmë dhe nga ato skenar që joshen të miturit për të kryer vepra të ndryshme penale, siç janë gjobvënia dhe kjo nëpërmjet rrjeteve sociale, apo siç mund të jenë eksperimentet me anën seksuale të tyre dhe përdorimi tyre pastaj si viktima të mundshme të trafikimit apo risk trafikimi. Në shumicën e rasteve, personat që kanë rënë prej abuzimit kibernetik, referuar materialeve të hetuara nga policia e Elbasanit, janë femra të moshës mbi 25 vjeç.